Rreziku i një përplasje të drejtpërdrejtë ushtarake mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Iranit është rritur ndjeshëm ditët e fundit, ndërsa Washingtoni ka intensifikuar praninë e tij detare në lindjen e mesme. Teherani po sinjalizon njëkohësisht gatishmëri për rezistencë dhe për diplomaci. Presidenti amerikan Donald Trump paralajmëroi se koha për një marrëveshje me Iranin po mbaron, duke lënë të kuptohet se opsioni ushtarak mbetet në tryezë nëse nuk arrihet një kompromis mbi programin bërthamor iranian. Në të njëjtën kohë, ai ka shprehur shpresën që përdorimi i forcës të mos jetë i nevojshëm, ndërsa anijet luftarake amerikane po pozicionohen pranë rajonit. Komanda qendrore e Shteteve të Bashkuara ka konfirmuar se një grup aeroplan mbajtësish i udhëhequr nga USS Abraham Lincoln ndodhet tashmë në ujërat e lindjes së mesme, një lëvizje që perceptohet gjerësisht si presioni drejtpërdrejt ndaj Teheranit. Turqia është shfaqur si ndërmjetësja kryesore në përpjekjet për të shmangur konfliktin. Ministri i jashtëm iranian pritet të udhëtojë në Ankara për bisedime urgjente, ndërsa diplomacia turke po përpiqet të bindë udhëheqjen iraniane se disa lëshime mbi çështjen bërthamore janë të pashmangshme nëse synohet shmangja e një lufte shkatrimtare. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka propozuar edhe forca komunikimi mes palëve, përfshirë kontakte të drejtpërdrejta në nivelin më të lartë, një ide që shihet me skepticizëm nga pushteti iranian, i cili tradicionalisht ka shmangur dialogun e drejtpërdrejtë me Washingtonin. Ndërkohë Irani po dërgon sinjale se është i përgatitur për çdo skenar. Udhëheqja ushtarake iraniane ka deklaruar se ka rishikuar doktrinën e saj mbrojtëse dhe ka rritur ndjeshëm kapacitetet e dronëve dhe raketave balistike, duke paralajmëruar një kundërpërgjigje të fortë në rast sulmi. Megjithatë, prapaskena tregojnë se Teherani po shfrytëzon ende kanale të ndryshme për të shmangur një përballje të drejtpërdrejtë. Në Washington, administrata amerikane ka theksuar se kërkesat ndaj Iranit janë të qarta: ndalimi i pasurimit të uraniumit brenda vendit, dorëzimi i rezervave të uraniumit të pasuruar, kufizime mbi programin raketor dhe ndërprerje mbështetjes për grupet aleate në rajon. Këto kushte konsiderohen jashtëzakonisht të vështira për të planuar nga Irani, si politikisht, ashtu edhe simbolikisht. Situata e brendshme në Iran e bën edhe më komplekse çdo kompromis. Shoqëria është thellësisht e polarizuar mes atyre që kërkojnë rezistencë ndaj presionit amerikan dhe zërave që shpresojnë se një krizë e tillë mund të çojë në ndryshim politik. Mosbesimi ndaj institucioneve dhe roli dominues i aparatit të sigurisë kufizojnë hapësirën manovruese të qeverisë. Në sfond, aktorë të tjerë rajonal dhe ndërkombëtar po ndjekin me shqetësim zhvillimet. Shumë shtete të gjirit kanë bërë të ditur se nuk do të lejojnë përdorimin e hapësirës së tyre ajrore për sulm ndaj Iranit, nga frika e akmarrjeve dhe përhapjes së konfliktit në të gjithë rajonin. Me afatet që po ngushtohen dhe retorikën që po ashpërsohet, përpjekjet diplomatike në Ankara mund të përbëjnë një nga shanset e fundit për të frenuar një përshkallëzim ushtarak, pasojat e të cilit do të ishin të paparashikueshme, jo vetëm për Iranin dhe SBA-n, por për të gjithë lindjen e mesme.